drejtohem për replikë ish-ministrit, i cili përmendi këtu policët dhe dhunën ndaj policëve, por kur ishte ministër nuk pati kurajën të mbante përgjegjësi për policin Hazbi Spahiu, i cili nga presioni i madh u detyrua të hidhej nga lartësia, se kishte arrestuar të birin e oligarkut. Ky është ministri i Policisë, pra, dhe kaq duan të dinë këta për policinë. Tani, meqenëse më citoi mua, dua të them se unë nuk bëra thirrje për molotovë, por thashë që, në qoftë se kjo qeveri nuk trembet nga molotovët, të ruhet nga urrejtja e popullit. Ja, e keni mbushur kupën aq shumë, sa duhet të kini kujdes kur ecni rrugëve, zotëri, sepse populli ju urren. Këtë thashë unë. Zoti Berisha, replikë. Më pas zoti Hoxha. Qytetarë dhe qytetare, edhe një herë, siç theksova parë, gojëpërdalurave nuk duhet t'u përgjigjesh kurrë. Por, jo, jo, një minutë. Nuk i them turp, se turpërohet fjala “turp” me të. E kuptoni ju, apo jo? Unë nuk i them turp asaj, se fjala “turp” turpërohet me të. Prandaj, nuk dua të turpëroj fjalën “turp”. Dhe këtu ju them juve, absolutisht, me përgjegjësi të plotë: asnjë polic i lënduar dhe i plagosur në spitalin e urgjencës, përkundrazi, protestues paqësorë, kryengritës paqësorë, në lule të ballit me plumb gome, që mund të të shpojë me probabilitetin më të madh kafkën, tjetri në kokë, tjetri pas veshi plumbin. Ju, more, për të mbrojtur hajnitë tuaja, për të mbrojtur lubitë tuaja, për të mbrojtur kryehajdutin e kombit, Edi Rama. Dhe urdhëroni, si thotë kjo zonja adresë, se kjo s'e ka, se kjo do ta quani zonja adresë, se ai vetë e ka, vetë e ka quajtur, ti je vetëm për adresa. Edhe shko e pyet pak atë atje, fatin e tij do mësosh edhe ti, fatin e atij Hoxhajt që foli. Ju të paktën mos bëni mbrojtjen e krimit. Mos bëni mbrojtjen e krimit në këtë mënyrë, se po jeni peng, jeni skllevër. Si ka mundësi? Ngrihesh dhe gënjen. Trego! Plagë të kanë, turp të kesh! Plagë të kanë, plagë të kanë, kanë fotografi. Ku i ke? Ku janë? Kanë emra. Cilët janë? Asnjë, asnjë, asnjë. Urdhëroni, urdhëroni. Dhe janë dhe shkojnë dhe rrahin në komisariat. Ta mbarojë fjalinë. U them unë, mos i prekni me dorë nxënësit, mos revoltoni rininë, se ajo pastaj nuk njeh kufi. Mos revoltoni rininë, respektojeni. Ajo protestoi në mënyrë dinjitoze, paqësore. Kryengritja jonë është paqësore. Hajduti ndiqet deri në vrimën e fundit. Hajduti nuk kursehet. Hajduti ndiqet, ndiqet dhe vetëm ndiqet. Ju po mbroni hajdutët. Ju jeni... Zoti Hoxha, replikë. Faleminderit, kryetar! Po si ka mundësi, si ka mundësi që kryetari i opozitës edhe, por edhe kur thotë të vërtetën gënjen mo, si ka mundësi? Tani, në lidhje me me zotin Muçi, zoti Muçi, ajo ngjarje e atij të oficerit të policisë rrugore, zotit Hazbiu, nuk është ashtu siç e thoni ju, dhe më vjen keq që një deputet i ri, se e konsideroj edhe veten deputet i ri, sepse ne të rinjtë duhet të mësojmë nga më të vjetrit, duhet të marrim sa më shumë përvojë. Tani, jo, jo, nuk e kisha nga ai. Jo, dua t'i kthehem dhe një herë, po më lejoni të flas. Dua t'i kthehem dhe një herë kryetarit të opozitës. I thotë ministres Brendshme, do kesh fatin e atij Hoxhës. Po pse, s'ke besim ti te mua? Po pse, unë nga ministër u bëra deputet. Nuk ke besim? Nuk është rrugëtim i mirë ky? Po pse të kam zhgënjyer unë? Faleminderit. Zoti Erion Braçe e ka fjalën. Zoti Braçe. Kryetar. I nderuar kryetar. Ora është 11:11. Ka kaluar 1 orë e 10 minuta. Dhe ne natyrisht nuk kemi hyrë ende në rendin e ditës. Tani, kryetar, të lutem. Tani në rendin e ditës janë dy interpelanca të kërkuara nga opozita. Në rendin e ditës është një seancë pyetjesh e kërkuar nga unë. Në rendin e ditës janë dy ligje të propozuara nga opozita. Tani, në qoftë se ka ndryshuar plani, mund të na i thoni. Por, që kjo seancë të shkojë në një moment halucinant, është e tepërt edhe për ne, është e tepërt edhe për ata që janë jashtë kësaj salle. Se tani, para 2 ditë e gjysmë, pashë deputetë që donin të hynin me dhunë në parlament. Me dhunë! Me molotov në dorë për të hyrë në parlament, me molotov mbi policinë për të hyrë në parlament. Sot ishte e lirë fare. Dhe të njëjtët deputetë unë s'i shoh në sallë. E para. E dyta që është akoma më e rëndësishme, parlamenti nuk mund të shërbejë për të ndryshuar faktet historike. Sepse ja bën mu gjëja. Në 21 janar, në 21 janar, në një protestë të nisur paqësore, po që kishte Nuk të pëlqeu? S'të pëlqeu? Ja se po e rregulloj. Në një protestë, në një protestë që nisi paqësore, në një protestë që nisi paqësore dhe që mbaroi me 4 të vrarë, jo me ujë, po me plumb në lule të ballit, me plumb në lule të ballit dhe me 14 të tjerë të plagosur, me plumb po prap në pjesën e trupit dhe jo në pjesën e këmbëve, po në pjesën e trupit, dhe që janë sot gjallë. Fare kot, fare kot. I shpëtoi Zoti lart. Nuk mund të vihet tuhet na thuhet që gjuajtët me ujë, gjuajtët me ujë dhe gjuajtët me plumba gome. Në lule të ballit, 4 veta po prap. Shiko, që ajo ngjarje do t'ju përndjek derisa ai lart ju marr, po patjetër që do ju përndjek deri në fund. Po që në këtë vend do bëhet drejtësi një ditë, do bëhet drejtësi një ditë. Vijojmë seancën. Vijojmë seancën, thash. Vijojmë seancën. Zonja Topalli, për procedurë. Jo, po s'mund të ketë replik mbi replik mbi replik, se s'ka kuptim. Zonja Topalli, do ta merrni fjalën? Do ta merrni fjalën, zonja Topalli? Tani nuk e 8 vjet e keni drejtuar këtë kuvend. Tani Zonja Topalli, zonja Kiduina Zaka. Zonja Kiduina Zaka për procedurë. Faleminderit, kryetar. Tani që ky është teatri i radhës, ne këtë e kemi të qartë. Është e njëjta këngë, por më e keqja është që jeni katandisur si një orkestër, jeni katandisur si një orkestër. Doktor, bëni muzikë me një dajre të prodhuar 81 vite më parë. Dhe më e keqja është që dhe veglat e reja muzikore të opozitës tuaj vazhdojnë njëjtën vijë melodike. Tani, prej doktor non gratës unë nuk pres ndonjë gjuhë më të përshtatshme se ajo që përdori, por më vjen shumë keq që kolegët e opozitës, në vend që të kritikojnë gjuhën e përdorur, po i na me ty e kam, dalin aty dhe protestojnë për të mbrojtur fjalën e doktor Sali Berishës, që përdor një gjuhë seksiste dhe fyese ndaj kolegëve të këtij parlamenti. Kështu që ju të dashura kolege që trumpetoni me të madhe për krijimin e aleancës së grave deputete, sot duhet të kishit kritikuar drejtuesin tuaj madhështor. Dhe doktor, kam një replik me ju, ose jo replik, se s'm ke përmendur, po e kam drejt për drejt me ju. Ato sniperat unë e di që ti i ke fiksim që prej viteve më parë, por më vjen shumë keq për të gjithë ata policë që janë dëmtuar nga protesta juaj paqësore me molotov dhe fishekzjarr drejtuar. trupave të Policisë së Shtetit, kështu që bëni mirë që të tërhiqeni. Unë besoj që populli opozitar nuk është ai që bën këto protesta të dhunshme. Jo, populli opozitar di di të protestojë në mënyrë paqësore, jo me dhunën që ju nxisni. Dhe si bijë e një ish polici e di shumë mirë se sa e dhimbshme është për ato familje, për ato nëna, për ato fëmijë që presin prindërit e tyre, bijtë e tyre të mbarojnë detyrën dhe të kthehen shëndoshë e mirë në shtëpi. Dhe ju jeni askushi, jeni askushi që t'i dëmtoni dhe t'i vrisni. Për replikë, zoti Berisha, ju lutem uluni të gjithë deputetët e tjerë. Ia kam dhënë fjalën, uluni në vend. Ia kam dhënë për replikë. Uluni.